Ekspozita më e madhe e fotografisë në Kosovë, e cila ka karakter ndërkombëtar, John Milley, edhe këtë vit do të jetë interesante. Kjo për faktin se në ditën e fundit të mbylljes së afatit për aplikim në këtë gardë të fotografisë, drejtori i Galerisë Kombëtare të Kosovës, Erzen Shkololli, bën të ditur se interesimi i artistëve për të aplikuar në këtë konkurs është rritur. Sigurisht që gjithmonë aplikimet më numër më të madh vijnë ditëve të fundit, domethënë. Kështu që edhe në këto ekspozita që cilat janë me konkurs të hapur dhe cilat ofrojnë domethënë mundësinë gjithë atyre të cilë dojnë të provojnë të aplikojnë, sigurisht që është njëjti trend. Shkololli ndër të tjera tha se juria e cila do të ndajë çmimin për fotografin më të mirë edhe këtë vit do të ketë antar ndërkombëtar. Shpërblimet ndahen nga juria ndërkombëtare e cila është përbërë gjithmonë nga tri antarë të jurisë dhe gjithmonë një antarë është i vjen nga Kosova dhe mundësisht gjithmonë kujdesemi që një antarë të vjen nga rajoni afër dhe një nga vendet evropiane. Ekspozita ndërkombëtare e fotografisë John Milley, e cila organizohet çdo vit në nderim të veprës së këtij fotografi të njohur shqiptaro-amerikan, si vjet do të hapet me 7 gusht, me qëras do të shpallet fituesi i edicionit i cili do të shpërblehet me 1000 euro.